Blerim Vela, šef i kabinetit presidentes Kosovës, Sevjosa Osmani, ka reaguar pas shpërthimit që ndodhi në veri të vendit. Përmes një postimi në Twitter, Vela ka thënë se ky është një tjetër sulm kriminal në Mitrovicën e Veriut. Sipas tij, këto struktura kriminale po paguhen nga Serbia në mënyrë që të pengojnë sundimin e ligjit në veri.